Horoskopi ditor, data 7 qershor 2024, ju njohë me parashikimin astrologjik të yjeve. Abononi në Pubdial duke bërë subscribe. Shenja e parë, dashi. Është koha të braktisni diçka të vjetër për hir të diçka e të re. Mund të jeni duke kaluar një periudhë shumë të mirë në punë ose në një komunitet të caktuar, por situata juaj aktuale nuk e suporton dot këtë marrëdhënie. Në vend që të bëni gjërat e detyruara, duhet të tërhiqeni dhe të bëheni gati për ndryshime. Demi, qëndroni realist përballë partnerit tuaj, nëse po kalon një ditë të keqe, mos ja bëni akoma dhe më të keqe. Mendoni se si të bëhet të ndihet më mirë dhe të ndihet komod në habitatin tuaj. Binjakët, do t'ju jepë një detyrë shumë e bukur e cila do të jetë një lloj loje për të ekutuar më shumë dhe kujtime të fëmijërisë. Gafordia, miku juaj më i mirë ose partneri romantik po ju nxit që të merrni një pushim të caktuar, në vend që të largoni nga mendja këto sugjerime, duhet t'i merrni më shumë seriozisht. Ju kujdeseni shumë për miqtë, të afërmit dhe kolegët. Luani, informacionet e reja do t'ju ndihmojnë të ndryshoni perspektivën tuaj, do mund t'i trajtoni mirë faktet dhe të jeni në një ringjim inteligjent i cili ka për t'ju ndihmuar në ndryshimet që doni. Virgjëresha, merrni pak kohë për të kuptuar se sa të bekuar jeni nga jeta. Gjërat kanë shkuar mirë, por ju keni qenë të zënë për t'i parë. Nga krahu tjetër, duke u fokusuar tek gjërat pozitive, do të tërhiqni më shumë bollëk. Peshorja, një partneritet i ngushtë ju bën të ndiheni më të sigurt. Me mbështetjen e të dashurve tuaj, do mund të lëvizni malet. Blerja një shtëpi ose ndryshimi i zonës së banimit me një qëllim të vlefshëm do të jetë i mirë. Akrepi, përfshirja në një nxitje dashurie do t'ju trondisë. Koha po fluturon ndërsa ju mezi po prisni të shihni partnerin tuaj. Nëse keni një lidhje të konsoliduar, do të afroheni më shumë njëri tjetrin. Shigjetari, do të keni një ftesë për një rast shumë special. Duhet ta pranoni më njëherë dhe do të jetë eventi i sezonit i cili ka shumë punë për ju. Bricjapi, tregoni të budet të vëmendshëm ndaj dikujt që ka përjetuar një eksperiencë të keqe. Nëse do të ndihmoni për një çështje, do të fikni të kripën dhe plagën e tyre. Është shumë e rëndësishme të jeni të gatshëm për ndryshime dhe për t'i dëgjuar. Ujori, do të bëni përshtypje të madhe te një person me pushtet. Gatishmëria për të thënë gjithmonë të vërtetën ju mban larg turmës. Kur morali është i ulët, njerëzit nuk mund të përqendrohen në punët e tyre. Dhe shenja e 12 zodiakale që janë peshit. Një dëshirë shumë e përzemër do t'ju përmbushet, do të arrini qëllimin tuaj përmes ndihmës së miqve. Nuk ka rëndësi nëse keni nevojë për fonda apo jo. Ju do ta keni mbështetjen nga të gjithë njerëzit që ju duan.